Të dashur miq, njoftojmë nga regjia se jemi live, si çdo të diel në orën 19:00. Kemi për qenë me ju, jo më pak se një orë, jo më shumë se 2 orë, edhe pse disa herë e kemi kaluar, e kemi tepruar, por në fakt nuk kemi penduar për të gjithë, sepse në fakt kanë qenë biseda shumë të këndshme dhe problematikat kanë qenë të tilla që kishim nevojë edhe për më shumë kohë. Edhe ashtu ka qenë, diskutimi ka pasur nevojë për të zgjatur edhe pa atë edhe kemi bërë, kemi marrë edhe feedbackun tuaj edhe na ka pëlqyer pjesëmarrja juaj në për diskutimet tona. Do donim që e tillë të jetë edhe sot. Sepse edhe tema që ne kemi zgjedhur sot ose temat që kemi zgjedhur sot, veçanërisht miq do kemi në studio, por njëkohësisht edhe me lidhjet Skype në Sarandë edhe më tej se Saranda, na sjellin në studio një komunitet të ri. The Expats in Saranda, komuniteti i të mërguarve nga vendet të ndryshme të botës, të cilët kanë zgjedhur Sarandën si vendin e tyre për të jetuar, për të punuar, për të pushuar, por dhe për të krijuar biznes. Po si, është e vërtet që kemi të dhëna që ky numër aktualisht me banues të regjistruar në qytetin e Sarandës është rreth 290 persona, të cilët kanë kërkuar të rinovojnë dokumentacionin e tyre dhe të jenë të regjistruar, dhe megjithatë kemi të dhëna të tjera se pak a shumë, duke pasur parasysh që kanë një dritare për 3 muaj kur të huajt mund të rinë pa i regjistruar dokumentacionet e tyre, kemi një shumë e cila shkon deri në 3000 veta në çdo kohë të vitit. Të cilët banojnë në Sarandë. Çdo ditë që kalon shtohen, ditë më shumë sepse Saranda është kthyer tashmë në një destinacion jo vetëm për pushuesit, por njëkohësisht edhe për qytetarë të tjerë nga vendi, nga bashkomasit, por dhe nga vendet të tjera të Europës dhe të gjithë botës për të jetuar në Sarandë. Po, me disa kategori. Dhe pikërisht pyetja e parë që ne do të ushtrojmë të ftuarve ta në studio, por njëkohësisht atyre që do të kemi lidhje në Skype është si është Saranda, qyteti i bukur, por dhe rrethinat e ty në syt e këtyre qytetarëve të huaj. Kërkojmë ndjes për përdorimin e 2 paleologjizmave në temën e parë. Vërtet i kemi bërë kaq shumë zarar apo e mira dhe e bukura s'kan karar. Kemi përdorur 2 paleologjizma sepse për fat të keq dhe nga ana jon, por dhe nga ana e tuajve vërehet një mentalitet anadollak në mënyrën e zaptimit të pronës dhe në mënyrën e të bërit biznes në Sarandën tonë të dashur. Shpresojmë që dhe me bisedën e sotme, por dhe me bisedat e tjera në vazhdim, me të ftuar të tjerë, por edhe me përfaqësues të pushtetit vendor dhe qendror, ta kemi këtë bisedë, ta diskutojmë këtë bisedë, sepse ka ardhur momenti që ne duhet të vendosim kontroll mbi këtë masakër që kemi bërë dhe të përpiqemi që Sarandën me ato mjete kuruse që mund ta sigurisht ta bëjmë, ato gjërat më të mira që ta kthejmë në një qytet të jetueshëm, më mirë nga sarandiotët, por dhe nga çdo i huaj, nga çdo pushues që zgjedh të vinë në Sarandën tonë. Ndërsa tema e dytë ka të bëjë me arsyeën pse këta të migruar, të huaj, që zgjedhin Sarandën për të jetuar. Cilat janë arsyet? Është klima e mrekullueshme, e butë, mesdhetare? Është kosta e ulët e jetesës? Është produktet bio dhe kulinaria që ne kemi? Janë zakonet dhe traditat dhe trashëgimia që ne ofrojmë? Apo ajo mikpritje që gjejnë këtu, si trev dhe si vend? Apo janë lehtësi e të bërit biznes? Dhe ne u përpoqëm që me miq të ftuam në studio të kemi një panoram të Sarandës në sytë të huajve që në fillimet e viteve 90, kur për herë të parë Shqipëria u hap dhe nga gjitha vendet e botës vërshuan njerëz në radh të parë kurioz për këtë vend të mbyllur për 50 vjet, por nga ana tjetër njerëz dashamirës të cilët donin ta ndihmonin këtë vend. Për të hapur ndaj botës dhe padyshim edhe njerëz të cilët vinin këtu për eksperiencë. Duke kërkuar ndjes që në shumicën e kohës në emision do të flitet anglisht, por ne do bëjmë gjitha përpjekjet si anglishtfolës të interpretojmë dhe të perifrazojmë ato që do thuhet në studio dhe në lidhjet Skype dhe ju të na ndiqni. Aq më tepër që ne shpresojmë që shumica e qytetarëve të Sarandës, por edhe e ndjekësve tanë në Facebook janë njohës të mirë të anglishtës dhe jemi të sigurt që kanë për ta shijuar këtë bisedë të këndshme ku do të bashkëtojmë disa edhe një herësh edhe personazhet që kemi. Dhe personazhet që ne kemi sjell. Si në Skype ashtu edhe ata që And the first person that we have tonight in the studio is an old
friend of Saranda. I pari është një i vjetër i Sarandës në fakt, një mik i vjetër i Sarandës. It's Pastor Darby Fennison, Glad to be with you. son of Freddie. Son of Freddie, yes. Son of Freddie Fennison. Po, Freddie Fennison ka qenë babai i zotnisë dhe ky është Darby Fennison. Disa nga ju e mbajnë mend Darbyn, ka qenë i ardhur në Shqipëri në vitin 91. I pari në fakt e ka paraprir babai i tij, Freddie, që ka ardhur këtu bashkë me mamën e tij, Glendën. And he joined them by the end of the year 1992. So the first time that you came over to Saranda was in 1992, right? Actually came in 91 and right. then moved in 92. Yes, sir. Right. So as the country, people were hopping on boats leaving, we were coming in. Yeah, vërtet Darby po. Ndërsa njerëzit po largoheshin, po hipin për anija. Anije për të larguar, Darby dhe familja e tij po vinin në Sarandë. zgjedhin që të vinë në Sarandë. And how was your first impression of Saranda as a city and the community here? Wow, good question. You do understand, I'm just sharing my opinion. So let me just, first impression, I topped the hill coming into Saranda as it was then, and my first impression was, wow, this is absolutely beautiful. So it was the nature. Saw the sea, saw the city from afar. When we looked a little closer, things were not quite so good. It's like a lot of things in life. It looks good from afar, but when you start to look a little closer, it gets a little bit interesting. What we found was verified over the next 3 or 4 years as we moved into the area and worked. Incredible potential. The people were amazing. I've worked in different mission works around the world. And by the way, why did you come to Saranda? Was it a mission? Were you asked to come to Saranda and Albania and support the people here? Well, as it was, a friend of mine called me and said, Darby, Albania has just opened. He said, would you go with me? And I said, sure. When I got on the airplane, I had to look in the map to find out where Albania was. I hate to admit my ignorance, but when we landed in the capital, we met with, I think President Berisha, I believe. Why did you have to meet the president? They had contacted the organization my friend represented, and the orphanages were... Was it a religious organization? Yes. Or, the name was Hope for the World. It was religious and charitable. Okay, but if you have any it's the one which is still active in Saranda, right? Correct, that's with right. The support to the orphanage of the that's city, correct. Right? Okay. Është organizata që vazhdon ende të kontribuojë të mbështesi shtëpinë e fëmijës në Tiranë. Fëmijën edhe në Tiranë. Po, në Tiranë. Ajo ka qenë konstante faktikisht, e shpresë për botën. Në atë kohë ata morën dhe kujdesin për Sarandën, faktikisht për shtëpinë e fëmijës në Sarandë. We negotiated or talked to the president and his advisors, and they informed us of the need, and we just told them, said, we'll take the orphanages, we'll go home, raise the money, and we'll find a way to meet the needs and take care of it. U prezantua, domethënë që ishte me këshilltarët e presidentit asaj kohe dhe u kthyen në Amerikë për të mbledhur fonde për të krijuar një fond për të ndihmuar kryesisht shtëpitë e fëmijës në gjithë Shqipërinë. So all over Albania. Over. You started supporting all the orphanages in Albania. In that meeting, we actually, different ones chose Skodra, Flora. So it was a team. It was a team, that's correct. Ishte një organizat, faktikisht, ishte një ekip që zgjodhen atë kohë se kush do kujdesen. And I was the visitor, so I got what was left. Yes. I'd like to know whether you find the project and the initiative sustainable. So was it sustainable? Yes, it had to change.
like many of the things Saranda has found. Tani, gjë që po pyetje interesante fakt. Kjo iniciativa ishte një gjë e qëndrueshme, domethënë një zhvillim I qëndrueshëm. Sepse shumica e projekteve që bëhen për fat të keq nuk kanë qëndrueshmëri. Pra, kanë rezultate të përkohshme për një periudhë kohë dhe pas largimit kryesisht të huajve gjithçka dështon. It's like any good plan. You go into it with your best intention, but when you put it to work, you always find out that you just don't know enough to do it right. Top plan në fakt, ne shkonim me qëllimin më të mirë, po kur vjen aty në realitet duhet të bësh edhe ndryshime të vogla për të përshtatur edhe ndryshimeve. Sepse realiteti ndryshon. So you mean that you had to change things on the way. Absolutely. Because you found out that things in Albania were changing. That's right. That's exactly right. For the better, not for the worse. Both. Both. And what we thought was true, when you arrive, is never quite what you think. You know, it appears one way, but when you see what's lacking, what people are doing, what they need to get those jobs done, it presents a basic approach that you have no knowledge of until you dive into it. Edhe sigurisht domethënë ishin qëllimet tona ishin një gjë, po fakti ishte që në momentin që zhyteshe në atë realitetin, zbuloi që ishte një diçka komplet ndryshe nga ajo që prisje edhe që ishte planifikuar. Yeah, it's a long time that you have been financing different projects. Yes. In Albania and in Saranda in particular. What about the people back home? Who raise the money, you know, who pay for these projects, right? Are they still optimistic? Because I'm sure that reports are sent back home to the US. Right. So are they still optimistic? The people from the churches and various organizations in the US still optimistic about what you're doing here? It should be a simple answer, yes or no, but nothing is simple. There is donation fatigue. 30 years, people get old, new people come in, you have to continually renew the vision. There are some that have supported the work from the very beginning, but the organization itself has changed administration. There are now younger people that are running the roads, telling the story. What about the new generation in the church and in society there? Are they still optimistic? And they are. They are optimistic not only for Albania, but for helping in general. There is cynicism everywhere, but especially the younger generation, if you can show them a tangible, touchable, real way to change a life, they're all in. They don't like a lot of hot air. They don't like a lot of posturing. They just like the facts and like you to be real and honest. And if you are, they respond very, very well. Too often it's easy to build beautiful campaigns and it sounds great, but then when you start looking closer, it's not quite what you thought. Right. And that creates tremendous irritation on the part of donors to where they'll just sign off and quit. But when they see the real thing, you know, don't gloss it up. People are people. They see real people, real needs. They're willing to give. What about në momentin që njerëzit shikojnë gjën e vërtetë, atë gjën që preket, atë realitetin I cili ka ndryshuar apo jo, atëherë ata me gjithmonë, domethënë, e përqafojnë apo jo. What about the Albanian counterparts? I mean, brothers here in Albania, volunteers. You know, are you pleased with their work? It's like any place you go. There are those whose hearts are in what they're doing, and they do a great job. There are those who do it for the money and they don't care, and there are those who won't do it regardless. And so what I can tell you is the people I associate with directly, they have a heart for Saranda, they have a heart for Albania. We were with the orphans this morning from Stëpi FMS. I was just amazed at the love that was shown the students, the quality of teaching. It was impressive, and it wasn't a show. They do that every week. And over the years, the bar has been raised, and there's so much left to do. But compared to 1993, it's a different world. It's much better.
Tani, realiteti është I krahasuar me kemi rritur stekën, thotë. Kemi rritur stekën. 300 domethënë, krahasim me gjërat që bëheshin atëherë, steka është rritur, kujdesi është përmirësuar dhe gjërat duken komplet ndryshe. Which are the things that you could do better and us Albanians could do better in this direction? Për gjërat që mund të bëhen më mirë, cilat do rekomandoje? This is my perspective is skewed, as you know. I'm a pastor. My emphasis is what honors the Lord and, of course, what honors people. Pastor, jam prift. Dhe në këtë sens, përshtypjet e mia edhe ato që unë them në një farë mënyrë kanë një anë të përcaktuar, të parapërcaktuar. Edhe është më interesuar thot për frymën, për besimin. Ajo që unë sjell është ka të bëjë gjithmonë me besimin, me nderimin ndaj Perëndis. What I have found, though, is that regardless of whether you believe what I believe or in God or whatever your position, the principles work in the real world. They are far-reaching. They work. And if I could encourage, and I do encourage our people here, if you will devote yourself to do what's best for people, in the broader sense, business owners, help them do business, help them do well. If you help them, if you help their workers, if you do what's best for them. If the teachers, instead of just collecting a paycheck, are really there to make their students better. Ata sigurisht që do të marrin një pakesë shumë të madhe. Mësuesi thotë nuk do të shikojnë rrogën, por do të shikojnë se si nxënësit mund të performojnë më mirë. Duhet ndihmuar. So, you mean that your organization and your church, you're not quite result oriented. You are spirit oriented in a way. That is correct. That is correct. If we can capture the spirit of a God who wants what's best for everyone, loves them incredibly, and will buy into whatever it takes to do that, life gets better. Të orientuar dhe dalë thotë që ne jemi të orientuar drejt çështjeve shpirtërore, domethënë, domethënë që nëse ne mundemi të kapim atë moment, atë dashuri të Perëndis që është për njeriu, edhe të mundemi ta transmetojmë atë gjën, jeta bëhet më e mirë. And success breeds success. It's a ripple effect. Edhe sigurisht që është një efekt valëzimi. Growing up, my father had a gas station, service station. Një efekt station. valëzimi që nëse ti bën një gjë të mirë, ajo gjë e mirë do të transmetohet. Even as a little boy, I saw him pay his workers far more than the other competitors. Edhe unë si djalë i vogël, në fakt, mbaj mend babai im, përpiqej të paguante punonjësit e tij gjithmonë një çik më mirë. And I asked him, I said, why? You don't have to. And he told me, if you take care of your workers, they will take care of you. They'll build your business. So, in school, in work, in every area of life, if we find a way to do what's best for people and they really believe that, they'll pour themselves into it, they'll perform better, it affects every area of life. You don't remember you saying... you might know of the story, actually. Ka qenë, do ta them në shqip këtë, edhe Darvi duhet ta kuptoj për gjatë rrugës se duhet ta ketë dëgjuar historinë. Një mëngjes herët, diku nga viti 91, Fredi niset babai i Darvit, në atë kohë që ishte vetëm këtu në Sarandë, edhe kishte filluar të tregonte që ishte një njerëz shumë punëtor, edhe stafi që ka punuar në shtëpinë e fëmijës në atë kohë mund të tregoj për këtë lloj gjë. Ishte nisur për në Tiranë me makinë, edhe kishte një makinë, një furgon Dodge, mbaj mendaj në Sarandë në atë kohë. Dhe niset me atë Dodge-in dimër, kjo kohë e vitit, dhe në mëngjes herët e gjen qafën e muzinës, e gjen qafën e muzinës të bllokuar me borë dhe një radhë me makina atje. Një radhë me makina të cilët prisnin të vinte dikush dhe të hapte rrugën. Dhe Darvi dhe Fredi atëre, Fredi kishte në makinë një lopat bore. Dhe I futet me lopat rrugës, I është futur me lopat rrugës, hap edhe nga makinën. Hap
edhe nga makinën hec përpara. Domethënë, derisa I ka dalë në krahun tjetër dhe kaluaj gjithë makinat e tjera. And he opened up, the way even for the young us. Edhe më ka bërë to drive through. Te jetë shumë përshtypje në atë kohë, domethënë, ai lloj qëndrimi pro punës, jo që të tregonte se në një farë mënyrë ai ishte një amerikan që vinte kushte jetese goxha të mira, në makinën e tij ishte goxha të ngrohtë, domethënë Dodge ishte I mirë atëherë në atë. Is your father still alive? He is alive. All right. Fredi jeton akoma. Yesterday he's 85 and he loves Albania. 85 vjeç edhe një burr që e ka dashuruar Shqipërinë, vazhdon ta ndajë këtë ndjenjë me neve. He must be one of the leaders in the church there. He is. Right now he can't because he's older, has some physical problems, but he's been a leader all of his life. Yeah, but you don't need to have a position to be a leader. That is true. That's exactly because, right. Po, ka qenë një drejtues në kishën e tij domethënë edhe një drejtues edhe në jetë aty domethënë, më prej shumë kohësh sigur që sa e mbaj mend unë thot Darvi faktikisht. I like reading about leadership. Yes, sir. And John C. Maxwell is one of my favorite the leadership gurus. Yes, sir. Po flasim për një nga gurut e every drejtimit. book of his. And I love John Maxwell. And he says edhe that there is a lack of leadership nowadays in politics, in church, diskutuar in që every ka aspect një of life. mungesë për drejtim të mirë, I agree. domethënë kish në jetë kudo The failure domethënë. of Ka our një society nevojë is për not in drejtuesa people. të mirë. They Edhe do fail. dështimi në failure is shoqërinë tonë leadership. Nuk nuk është tek njerëzit, sepse njerëzit vazhdojnë të jenë njësoj, po dështimi është në drejtim. I liderëve. Po, I liderëve. People fail, but they Drejtuesit- need someone to inspire them. Tani njerëzit to dështojnë, encourage them, to është show normale kjo them gjë, po ata how. kanë nevojë për And njerëz again, që the të ripple effect. frymëzojnë dhe If të you tregojnë let se ku someone duhet të begin to shkojnë believe edhe something, edhe sigurisht they është ai begin to efekti feel better vallëzimit, and have nëse hope. ti e dashuron The things diçka, they can do are duhet ta incredible. transmetosh, më But you need edhe someone that can me cast dashurinë e that tyre vision mund të and invest kemi in këtë them efektin to e bring them vallëzimit, back. domethënë That's mundon që të leadership. shpërndahemi kudo edhe And without it, where there is të no kapim vision, shoqërinë. Atje you ku nuk ka perish. vizion, ku nuk ka frymëzim, sigurisht që kjo gjë mungon. What about the developments around? Do you think that Po për sa I the përket people shpërimeve here, the në leaders we Saranda, have ato here, the gjëra që managers of the gjen city, këtu jam unë, did they have vision? Tani ta shikojmë domethënë me potencialin you're asking çfarë ka me. ndodhur që nga 91 deri më sot. Çfarë And- mendon domethënë për and drejtuesat I që ka also pasur Saranda? ask- A kanë pasur ata vizion? To have Robert on Skype, Okay. guy from Sure. England. Po, Do Shpresojmë të të kemi kemi edhe lidhje Skype edhe Robert Sherrod nga Anglia. Robert, can you hear us? Hello, Pastor. Hello, Robert. Hello, do you hear me? Jemi duke u përpjekur të lidhemi me Robertin. Robert Sherrati është një zotëni që ka qëndruar këtu në Sarandë 5 vjet, është larguar përpara 2 vitesh në momentin që filloi pandemia. Një zotëni I cili I zgjodhi të banonte në Sarandë dhe të punonte në Sarandë. Puna e tij ishte një punë online, duke punuar nga kompjuteri, edhe kompanitë që e kishin marrë në punë e pranonin këtë lloj gjëje, edhe produktin që ai ofronte që nga Saranda. Disa prej jush e mbajnë mend për motorin që kishte një motor të lartë. Ishte njëri shumë pasionuar, në fakt. Po, njëri e vërtet ashtu është. Robert, na dëgjon? Robert, can you hear us? Hello, do you have a connection? Yeah, we do have connection. We do see you actually. Do Do you you hear me? Can you hear us? I can hear you. Can you hear me? Can you hear me? Wonderful, wonderful, Rob. Yeah. Do you want to say hi to the pastor, Darby Fennison, from Kentucky? Good evening, Pastor. Good evening, Georgie. Good evening, Ibrahim. It's a pleasure to have you with us in the studio tonight. So when we were thinking about this talk Edhe show, kënaqësi që të the kemi first Robertin person në that këtu në came to studio. our mind was Robert Sherrod. Edhe kur po Oh dear, mendoj këtë oh dear. emision, Yeah. ishte një nga personat që na erdhi në mendje ta kishim këtu në emision faktikisht. Well, in fact, I'd like to have you as a resident in our city, in our Të them të town, drejtën, but doja që ti të vazhdoje të ishe rezident I këtij qyteti. hopefully we'll have you in late spring. Ndoshta të kemi këtu në pranverë. I hope to come and visit sometime. I can't promise when, Të vite të but vizitoj në një kohë, nuk e di se kur eksaktësisht. When did you move back home from Turkey? Kur u ktheve në shtëpi në Angli faktikisht. unfortunately, last year, my wife and I in Turkey caught COVID delta. Banoj në Turqi rreth From our deathbed, and sadly, my wife died. Për shkak të Covidit gruaja e tij ndroi jetë. Edhe perdi vuajtje shumë në fakt.
My parents in England, who are elderly, also needed help, and I decided that the best thing for me What about the apartment you had in Saranda? Do you still have it? No, that's been sold. A lovely couple bought it for me. They're very happy at Saranda. And you have decided to stay in England now? And keep working from there? Care assistant for my elderly parents. I live in their house. All right. Which was your first impression of Saranda when you took the boat from Corfu port to Saranda? The first impression. My first ever visit was a day trip from Corfu to Saranda to go and visit the ancient historical site of Butrint. And my first impressions were that the coastline was really beautiful, that Saranda was more modern than I was expecting. There were many bigger hotels, restaurants than I was perhaps expecting there to be in Albania. Me një modernizëm të papritur për Shqipërinë, faktikisht edhe një shumicë restorante dhe klube që nuk I prisja t'i gjeja. I was completely gobsmacked when we arrived at the site of Butrint to realize that was recent years old or so. I think you know better than me, Georgie. Yeah. But you know, to see such a well-preserved archaeological site that was really years old, that it's just amazing sight. Well, talking about Butrint, since you moved to Turkey and you stayed there for a couple of years, and I'm sure that you visited places of interest in Turkey, can you compare the archaeological site of Butrint to sites in Turkey? Mund ta krahasoj aty gjërat arkeologjike që parë në Turqi me atë të Butrintit. The site of Butrint predates anything really in Turkey by perhaps 1,000 years. Some say that Butrint was founded by descendants of Troy. Është gjë që paraprin ndoshta me 1000 vjet ato gjëra që kanë parur në Turqi. That Andramash, the concubine of Priam, the king of Troy, was the very first settler in the area, and that her family, her descendants, built. Roberti ka kushtuar një çik rëndësi zhvillimit të Butrintit në fakt nuk edhe historisë së Butrintit dhe po flet këtu për Andromakën, që ishte një nga konkubinat e Eneas. Generalit të Trojës faktikisht që erdhi dhe banoi në Butrint edhe që ka qenë një nga themelusit. The stories because the huge stone walls of Butrint with those massive blocks and the construction of the gateways supposed to be the construction style of Troy, which has subsequently the ruins of Troy have been discovered as well. What about management? How did you find management in Butrint as compared to the management of the tourist flows in Troy and other sites in Turkey? First visit to Saranda, I was in a group and we were greeted at the port by local guides who spoke both English and Albanian. We moved through customs clearance very quickly and onto coaches. The coaches were given a priority clearance to Saranda. Të cilën po përshkruan Roberti tani se si u pritën në port tek Ania nga një guid turistike që I mori hypin në autobus. And the whole visit, the whole trip was very well done. Ju tregoj Sarandën edhe më tutje Butrintin, domethënë edhe udhimi ishte shumë mirë I organizuar në një farë mënyre. And then you decided to leave your villa, your house in Corfu and move to Saranda and start working online from here. Pronari një vile në Korfuz, How akoma është në fakt.
I was lucky to have How did you work as find an life engineer. here in Saranda? I'm sorry, there are too many people speaking. All right, yeah. Bim is trying to interpret everything you're saying, although I'm trying to keep him from doing that all the time, so that we could hear you, because you are very good in describing every experience of yours here, and I really appreciate it. I was just asking, what about your stay here? Why did you choose to stay here? Did you choose to stay here for the mild Mediterranean climate we have in Saranda, for the cost of living here, which is low as compared to other places around, for the traditions and the culture we have here? George, I have to be honest about my reasons and not invent things. I was living in a beautiful place in Corfu. There is nothing wrong with the place I was living in, Corfu. Corfu is also a lovely island. But the problem was, you know, the economy of Greece took a real The recession they had, in the 2010. Po ata kishin recesioni, domethënë, koha e krizës që filloi në Greqi në atë kohë dhe taksat e larta që i shoqëruan. And as I worker, working for an American company in Greece, the tax for me trebled. It literally trebled, and I couldn't afford to stay. That was simple fact. Punoja për një kompani amerikane në atë kohë nga Korfuzi, u bë gati e pamundur për shkak të taksave që u shtuan atë kohë. So you think that Albania is a good country for doing business as a result of the tax system we have here? Certainly, Albania was very generous on tax. I did make all my inquiries before I jumped ship, as you call it. I did make inquiries, and at the time, Greece, Albania was around 20% tax, and you know, it was a huge advantage. To work and pay my taxes as a resident in Albania, but I'd already Saranda was a beautiful place. I love the sandy beaches, the clear water. I also had full respect for Albanian people in my previous visits, and I thought that I could make a home in Saranda, and it proved to be true that I did make a home in Saranda. Did you ever have second thoughts about this decision? I was a little lonely because I guess I was seeking to find the right partner. And when eventually I was introduced to the Turkish lady who became my second wife, she had family, friends and everything in Istanbul, which meant that really, because of the relationship, I needed to move to Istanbul. It wasn't e vërtet ishte që u prezantova me një grua turke, e cila mu bëte partnerja gruaja ime e dytë, domethënë lidhja ime, dhe u transferova në Turqi, ishte një lëvizje normale, domethënë që duhet ta bënte. When do you intend to have the next visit to Saranda? Edhe kur do të kemi prap këtu në Sarandë? I hope I can come this summer. But I do have a responsibility here in England now that I've agreed to be the care assistant for my elderly parents. Right. And everything depends on them, on their state of health, and also whether I can find another member of the family to stand in for me, so I can come on holiday. Nëna dhe jati janë në një moshë të thyer. We wish you well, and hopefully we'll see you in summer here. Yes, I hope so. I love Saranda. Miss you guys. I shall of course come and see you. Thank you very much. Rob, it was a pleasure to see you and to hear from you. Say hi to your parents. Pleasure to meet you, Rob. I will do. They've been watching this broadcast downstairs on Facebook. All right. Cool. Good to hear, and good to know that we are followed in England also. Great Britain. See you. Good night. Bye-bye. Thank you. With your media, it's a great initiative. Thank you very much. Thank you. Thank you. So back to the studio. Yeah.
with the pastor. Yes, sir. So what about now? How did you find Saranda now? In many ways, it's a different world. The investment, business, it was beautiful then, far more beautiful now. In some ways, it's the same world I found then. People needing encouragement. Of course. They're working, but they don't have any hope. They're just kind of hanging on, they're frustrated. There are business owners that have fear and politicians have been talking about creating a social welfare state. Have they managed to do that? I don't know. What is the deal now? I don't see it. Of course, I'm skewed. I come from the States. I come from a different perspective biblically. I don't know how that's succeeding. I really am not informed. What I do know is this. You can't do for people what they should do for themselves. You have to empower them. And whoever can figure out how to do that will unleash all that potential that is unlimited here in Saranda. Nuk e di se çfarë ka ndodhur eksaktësisht gjatë këtyre kohëve, shikoj thjesht realitetin, por nuk mund të bësh për njerëzit atë që ata duhet ta bëjnë vetë. Në një farë mënyrë ti duhet i fuqizosh që ata të fillojnë dhe ta bëjnë. Ti duhet që ti frymëzosh. So your people are the real message for the other shows and try to transmit it to everyone, especially those in power. Sure. So that they understand what they have to do the people in power, if they would unleash the potential of these people across the city and across the country, all the future of Albania would be incredible. Some friends are waiting for the pastor to have dinner together. Disa miq që presin Darwin për një darkë aktualisht, ne kemi të ftuar një tjetër të radhës. Certainly. So, one last word. One last word. Let's just repeat and circle back to where we began. If you can learn whoever you are, from the children to the teachers to the parents to the workers to the politicians, find out and do what's best for people. Që nga fëmijët, mësuesat, politikanët, të gjesh se çfarë është më e mirë. Cila është gjëja më e mirë që ata kanë brenda mundon dhe ta shprehin. Just works. Thank you very much. It's a pleasure. Thank you very much. Have a good trip back home. I'll look forward to it. I hope we'll have you back again in soon. All right. Thank you very much. Thank you. Take care. Thank you, pastor. Edhe është shumë interesante në fakt, ideja e nuk mund të bësh për të tjerët atë gjë që ata duhet ta bëjnë për veten e tyre. Është një nga gjërat që ne duhet ta kishim bërë shumë kohë përpara në fakt. Më thuhet që gjyshi im thoshte një llaf, pushteti më i mirë dhe mënyra më e mirë që mund të jetë në shoqëri është që ta lidhësh vetë dhe ta zgjidhësh vetë. Vetë lidh, vetë zgjidh. Është një nga ato gjëra që ne jemi përpjekur me biznesin e lirë, me shoqërinë e lirë, me ato eksaktësisht ajo gjëja që ne kërkonim me demokracinë, domethënë, edhe me një sistem të ri që u përpoqëm të ndërtonim në Shqipëri. Po megjithatë, duket sikur i kemi mbajtur gjërat në një dorë. Sot kemi një tjetër të ftuar që e kemi këtu, Natasha Wolf from New York, the US. Po si e ftuar nga New Yorku, Shtetet e Bashkuara, Natasha Ujku. Right, welcome to the studio. It's a pleasure to have you here. Thank you, it's a pleasure to be here. You've been in Saranda for 2.5 years? Yes. Yes. And pleasure to have you here. Thank you. And pleasure to know that you want to share with us. Well, I do, because Saranda is very important to me. You know. Why is it that important? It's my home now. Kënaqësi që të vija këtu në studio dhe të ndaja me juve, sepse Saranda është shumë e rëndësishme për mua. Dhe pse është e rëndësishme, pyet Gjergji, sepse është shtëpia ime. Tani thot Natasha. But most Saranda people say that it's not a nice place to live anymore because of the construction all over the place.
Po e krahasuar me atë përshtypjen e Sarandiotëve tashmë që nuk është një vend i mirë për të banuar me ndërtimet e pafundta me betonizimin. I understand. We had fresher air, we had fresher cleaner sea. Që njerëzit thonë që kishim ajër më të pastër, det më të pastër. I have seen pictures of Saranda in the 1980s. Ore kam parë ca fotografi të Sarandës të vjetra. The beauty that Kam has parë been destroyed. atë bukurinë të shkatruar duke ardhur drejt 90-s, 97-ën. Edhe kam dëgjuar që 97-a i solli shkatrim qytetit. Yeah. But is Po prap there still hope that things can change for the better? What can we all do? I feel. How do you feel about it now? Because you don't know how it was, but you've seen pictures, I've just. But right now, how do you feel about Saranda? You coming from New York? Okay, coming from New York, where The city that never sleeps, right? Yeah, and it doesn't. Duke ardhur nga qyteti që nuk fle, që nuk fle me gjithmonë. Ndërsa ne flem që në 6 në Ne dimër. flem në 6. No, the beauty of the city was destroyed in the 1990s. Do të them edhe që bukuria është shkatruar, po. No, I see the buildings here. Shikoj do ndërtesat. There was no city planning. Duket qartë që s'ka pasur një planifikim të qytetit. And you know, I'm hopeful now that there's some more planning, city planning. Sigurisht që jam shpresë madhe, meqense ka ca plane që na thuajnë që ka. But it's sad to see, especially when you go to other countries in the Balkans and you see that they have preserved the beauty of it. Paksa dëshpëruese kur shkon në vende të tjera të Ballkanit dhe shikon që ata i kanë ruajtur ca nga gjërat e tyre. But still, I love it here. Mua më pëlqen këtu, dashuroj këtë. No, I do. There's so many beautiful things about Saranda. Ka shumë gjëra të bukura. Akoma ka shumë gjëra të bukura. I mean, first of all, I look at the people and the culture. Edhe në radhë të parë njerëzit e kultura. That this is a country of really welcoming, warm people. Edhe është një vend me gjithmend i njerëzve të mirëseardhjes edhe të ngrohtësisë shpirtërore. And I feel that people here really care about this, especially people who grew up in Saranda, people who have shoh që njerëzit e kanë me shpirt këtë gjë, e bëjnë me gjithmend, me gjithë zemër. The horrible changes that took place in the 90s and are frustrated in the fact that they have a hard time changing things, getting things done here in Saranda. You know, I came to Saranda with many hopes about... Why did you choose Saranda and not another place? Well, I chose Albania. Unë zgjodha Shqipërinë në fakt. I came to... Was there someone who recommended Saranda? No, I watched a PBS show. All right. Public broadcasting show. Ndoqja një transmetim të atyre kanaleve që janë publike, që quhen domethënë pa taksa në. And it was really about the Roman Empire. Edhe ishte në fakt për perandorinë romake. But a big part of it was talking about Butrin. Edhe një pjesë e madhe e perandorisë romake që i kushtohej në emision fliste për Butrintin. And I thought, wow, you know, I knew nothing about Albania. Mendova që s'dija asgjë për Shqipërinë. You know, I come from a family of immigrants and nobody was born in the US. Unë vi nga një familje emigrantës, asnjëri nga familja ime të parë dhe mi nuk ka lindur në Amerikë. I felt like I was never taught anything about Albania. S'isha mësuar ndonjë gjë në shkollë, as kisha dëgjuar ndonjë gjë për Shqipërinë. And on a whim, I said, I'm taking 3 weeks and I'm going to Albania. Edhe në një moment aty vendosa që do merja 3 javë pushime rrugës për Shqipëri. 3 years ago. 3 vjet përpara kjo punë. And I came here and I saw an incredible country.
And I have to say, as a caveat, that every American said to me, "Are you crazy? Are you going to Albania?" Le të pranojnë që të gjithë njerëzit që janë takuar në Amerikë janë thënë, "Moje, çmendur, They didn't have bad experiences. They had bad perceptions. Nuk është se kishin ndonjë eksperiencë të keqe në Shqipëri, kishin thjesht kishin një pritshmëri të keqe, domethënë. So you mean that we have to do a lot more as regards the bad perception to that promote people, by promoting our country and our city, right? And what I found was amazing because, anybody in the US, they only look at one thing. They see that movie Taken. All right. Të gjithë shikojnë atë filmin Taken. The Albanian mafia. Sepse ka një pjesë aty me mafie shqiptare, faktikisht që grabit një vajzë. And of course it's there, but you know, I came here by myself as a single woman, traveling Albania for 3 weeks by myself. Never in my life did I feel more safe traveling than Albania. Nuk jam ndjer më e sigurt në udhëtim se sa jam ndjer ato 3 javë në Shqipëri. But mostly I was taken by the beauty of this country. Landscape. Tepër se të gjitha ishte bukuria e këtij vendi. And the people. Edhe njerëzit. No, the hospitality that everybody makes you feel welcome. Even if they don't speak the language. Even if they don't speak the language. Even if they don't speak the language. From the body language. They are family and welcoming. I'm not going to disregard, you know, how people are in the US, but it's completely different. You will never, ever. Nuk dua të më përkëm se si janë njerëzit në Amerikë. Asnjëherë, por dua thjesht të prezantoj atë gjë që gjejmë këtu, domethënë, se si njerëzit e hapin derën edhe të mirëpresin në shtëpinë e tyre. And how did the decision come to move to Albania? When you were still here or when you went back home? I went back home. And you needed a big change in your life? I wanted a big change in my life. Because this looks like a life event for you, right? It was. Yeah. It certainly was. You know, life in the US had gotten extraordinarily difficult, and I'm not going to go into my politics about it, but it had become extraordinarily difficult for people. And Albania was one of the few countries. And I wanted to go to a Mediterranean country. Ishte në fakt, kishte të bënte edhe me një vendim të vjetër që u bëra dhe vija në një vend mesdhetar në fakt. Unë u rita duke shkuar në Itali në fakt, për shkak të prejardhjes së saj me një prindët janë. I felt that here, first of all, it was very welcoming to US citizens. Këtu ishte një vend shumë i pritur për qytetarët amerikanë. You have to understand that America has said, and I'm not going to say the word, but they've said to every country basically, and they've said it back to us. Right. Except Albania. Except Albania. Right. Do të thënë për shkak të marrëdhënieve ndërkombëtare të një kualiteti të ndryshëm me vende të ndryshme të botës, pavarësisht të gjitha gjërave që kanë ndodhur, ne kemi një marrëdhënie të shkëlqyer si amerikan me Shqipërinë. Dhe e ndjejmë këtë gjë ne si qytetarë amerikanë. And what was the first thing that you did here? Because someone told me that and we have Susan on Skype, right? Susan, welcome. Hey, Skanen. Hey there. Hi, Natasha. Hi, Hello, baby. Përshëndetje. Hello, how are you doing? Saranda. Mirëmbrëma, Susana. Thank you for joining us. Thank you for having me. Well, we were asking Natasha, how did it come that she took the decision to move to Saranda and make a home here? What about you? When did you take that decision and why? Well, I didn't consciously take the decision, but it sort of crept on me. I had been traveling in Albania a lot,
before, since about 7 years ago. And the idea started brewing in my mind. Can you hear me? What were you doing? The idea started brewing in my mind that this might be a nice place to spend a little longer periods of time. What were you doing back home at that time? I was doing what I've been doing for more than 20 years now. I'm a translator, editor, and writer. All right. Susana I found that I'm doing the same thing here as I was doing back home. Edhe për gjatë një kohe të gjatë mori një vendim që të kishte ardhur 7 vjet përpara në Shqipëri, kishte parë vendin, i kishte pëlqyer, kishte thënë që ky është një vend i përshtatshëm për të ardhur her pas here në Shqipëri. Edhe për gjatë asaj kohe mori edhe vendimin ngadalë që të vinte të ushtronte profesionin e saj, i cili mundet ta bëj pavarësisht se ku është e vendosur në botë, që këndej. Right. And how do you find life in Saranda? Well, I love life in Saranda. I have found that it's not that very much different on a daily basis than my life at home. Yeah, but there is a lot of sunshine here as compared to what you had at home. In Finland. Well, I'm not really a sunshine kind of girl. I mean, I've been enjoying the winter weather, and I probably will be leaving Saranda every year in July and August because I don't like the heat and I don't like the over-tourism that takes over Saranda at that time of the year. Çfarë mendon për Sarandën edhe në një farë sensi domethënë që të erdhe në Sarandë për shkak se kishte shumë diell, po jo, unë nuk jam një vajzë nga ato të diellit, thot Suzana. Edhe vit për vit unë largohem nga Saranda në muajt e korrik gushtit për shkak të turizmit që pushton Sarandën edhe që ndryshon kualitetin e jetës në Sarandë, një diçka që e ndjem edhe. What about the expats community in Saranda? People coming from different countries and different backgrounds. Do you think it's a tight-knit community? What is the communication you have? I'm not really very familiar with the expat community here. I'm assuming that it's somewhat tight-knit and changing, and, you know, rapidly changing, that new people come, some go. I don't know. I know they have a problem with parking all the time. Të huajve që janë këtu në Shqipëri dhe që kanë ardhur, domethënë. Edhe si ndjeni juve veten, jeni ju një grup kompakt. E shoh paksa ndryshe këtë çështje. Thotë nuk e di, shpresoj që të jenë një grup kompakt, thotë, po e vërteta është një grup me një lëvizje fluktuante konstante, ku shumë njerëz vinë edhe shumë të tjerë ikin, po të them të drejtën, gjithmonë kemi probleme me parkimin kudo që të jetë koha. All right. Anything else you would like to say about Saranda? You said that one of the problems that you have is parking. Going to speak a little bit. I mean, maybe we're running out of time, but about urban development and what is good for Saranda, what is good for cities that are developing fast, what is good for cities that are subjects of mass tourism, but on the other hand, really need investments from abroad. But maybe that's another time for me to speak about this. But Susan, how do you find life in Saranda? Now you are somehow a citizen of Saranda. How do you find it? I'm a resident of Albania. Yeah. But, yeah. She's a tourist, isn't it? Huh? No, I'm a resident. A resident. I wish that, you know, what I'm trying to say is that any city that wants to become international, wants to attract investors or travelers or people to live long term or to keep their own people living in that city, really need to invest in the similar kind of things that they would invest in for their own residents, the Albanian people. Well-being, right. Sustainability, ecological awareness, cultural identity, infrastructure, well-being, welfare, and supporting local projects
Thotë që My message Suzana to e the city zhvilloi council, temën e saj në një farë mënyrë, domethënë duke thënë që çdo vend që do të jetojë mirë dhe që do të mirëpresi të huajt, në fakt duhet të bëjë për të huajt të njëjtën gjë që duhet të bëjë për qytetarët e vet. Të investojnë në jetën e mirë të njerëzve, po ndjeshmëri mjedisore, jetë të mirë në një farë mënyrë, domethënë atë që ofron për qytetarët e tij, ta bëj për qytetarët e tij, se ashtu po e bëri për qytetarët e tij ka bërë edhe për ne. Thank you very much, Susan. It was a pleasure to have you with us tonight. Wonderful evening. Take care of your city, take care of your town, We take will, care of we your will. country. Thank you very much. Thank you, Good night. Susan. See you. Have a good time. Take care. Not Not So she said that there is a tendency for Saranda people, and the authorities were responsible for that, to turn to mass tourism. Yes. To bring as many people as possible. You have also traveled to other parts of Albania, but also Suzana tha aty që qeveria ka pasur the surrounding ka villages. qenë një tendencë për Do turizëm you think masiv. that there is potential in developing another type of tourism, like Gjësh duke eksploruar ecotourism, agritourism, në fakt maybe even potencial religious më i mirë apo visiting churches, mosques, potencial më i mirë financiar për të shfrytzuar një turizëm të një tjetër tipi, një turizëm fetar apo turizëm arkeologjik, agroturizëm, gjëra të tjera kulturore. I think one of Bledi's goals here is, because he's so passionate about the real beauty of the surrounding areas of Saranda, that you can find Natasha në fakt me fjalët e shokut të saj që është shqiptar, Bledi, and find the real Albania, the real atë Shqipërinë e vërtetë kam gjetur nëpërmjet tija, duke shkuar nëpër fshatra, edhe duke parë njerëzit që kanë një who really try and make people feel njerëzit që kanë një mënyrë të pabesueshme mikpritjeje dhe ja bëjnë të ndihemi kaq mirë. So much that is undiscovered. People come here to Saranda and they see like four things. They go to Butrint, they go to the Blue Eye, they go out on these big boats. But here there are so many unbelievable, beautiful World Heritage sites that you can see the real Albania, and there is such potential. Such potential. No. Yeah, most people that like you that come here, they don't come just for the climate, we said, or for the food they get here, or the hospitality. They make a home here. Right. Right? And of course, this makes them, in a way, come to contact with the authorities, with the service providers. How was your, contact with the authorities? I mean, the local authorities, with the offices that provide services for the local residents and the foreigners. For the foreigners, as far as getting residency, I found it one of the easiest things I've ever done. Honestly, they were fantastic. Si e keni gjetur mikpritjen e autoriteteve këtu në Shqipëri? Për mua kanë qenë fantastik. Në lidhje me regjistrimin po si rezident, po tek policia e kufirit dhe emigracionit. What about? I want to say, I also came here with the hopes of doing some charity work. And I found that extraordinarily difficult. Why? Is it because the Albanians find it very difficult to collaborate? I don't feel that was the reason. I went with Albanians that were very willing to help, and yet maybe I shouldn't say this. But I had a very hard time with the Bashkia. They say come back tomorrow.
Gjithmonë më thuaj hajde nesër. Come back tomorrow. Hajde Nobody's nesër. here. Now I know fact there's money put aside for, you know, whether it's rescuing dogs or helping with the yetimuri. And yet every day was banging my head against the wall. And I found that sad because it was what I really wanted to do. And I still am, you know, with help. And she still is, you know. Akoma dëshiron që të kontribuoj. Ka qenë një pjesëmarrës edhe në punë vullnetare që është zhvilluar dhe nuk gjen si në Sarandës, në shtëpinë e fëmijës. You know, if I could spend even one day a week volunteering, teaching the children at the orphanage English. That would be wonderful to me. That would be, you know, something that I would relish. And I was told that you have found a new passion. That is glass mosaics, right? Yeah. Right. Is it something that you study here or you brought that from home? I brought from home. Right. How long have you been doing that? I started, my passion with glass started on Elba when I was 13 years old and collecting glass, living on the beach. Elba, on the beach. On the beach. And it continued all my life. I came here with about 30 kilos of glass. And made a mural. And it's just a hobby, right? Not business. It's a passion, it's not a hobby. But I would love to make it not only a business, but something that I could do with visiting artists. I have a space that I can create a workshop. And this is, okay, maybe something, my big problem here in Albania right now is I ordered a lot of glass. You know, to do mosaics. From where? China? England? From the UK. From the UK, right? Yeah. Një nga gjërat që kam bërë kohët e fundit është kam porositur një sasi të madhe xham. Furnizim me xham për mozaike. For mosaics, you know, because I really want to invite visiting artists here. I have a separate apartment to do that. Kam edhe apartament për ti. Bëj një lloj punëtorie, një vend për workshop. Po, që të jetë një punë që të vinë ta bëjnë në kohë sezonesh. And maybe you can also teach young people who are interested in doing that. I would love to do that once you know what, I'm learning. You can make it as a project, you know. It would be a wonderful project for people here. But, you know, to say, and this just happened yesterday, so it's very fresh in my mind. Say, I ordered a lot of materials, glass materials from the UK. It was, I'll just put it in dollars, or lek, 35,000 lek. Yeah. Okay? Then I paid 10,000 lek to ship it here from the UK. Then the port gets it, the Dogana charges customs, me 220,000 lek to just bring it in. So it cost me, what I paid for the glass cost me double to bring it in. Detyrimet doganore ishin të barabarta me vlerën e pagesës që bëri për të marrë furniturën. Just to do art. Edhe thjesht për të bërë art kjo gjëja, domethënë çam. I sent a letter to Eddie Rama. Dërgova një letër Eddie Rama. Hey, Natasha. He's an artist. Did you get a reply? He's an artist. Yeah, I haven't gotten a reply. And I will send him another, because you know what? He's an artist. He's an artist. You know what? How can you make it so hard to do art? If I could order it here in Albania, of course I would.
Yeah, you could have Nëse sent, unë mund ta gjeja xhamin këtu, dhe xham të thyer drejtë ëngër. I would order you it could have here. sent an email to the ambassador, Yuri Kim. She's a good friend of him. Yeah, yeah. She's a Okay, good she's a friend of good his. friend of Albania. Yeah. She sure is. Yeah. All right. Got involved with our things, you know. Yeah. Since you are so fond of mosaics, and life is a mosaic. It is. It's Isn't it? putting it's Huh? putting pieces together Well, carefully. Now, Carefully. looking at Saranda Uh-huh. and what it is right now, Yeah. and good, bad, ugly, whatever, you know, There's many things. it is those Yeah. things. But you, as an artist of mosaics, how would you improve it? Pra si artiste e mozaikut bën pyetjen Ibrahimi, si do ta përmirësoni Sarandën? Cila do të ishin ato copat i do shtoje You në see- Sarandë, domethënë? You see, there was a passion here for it in Albania. You look at Butrint, and you see even the mosaics that are All right. covered for pretty much all year. Once a year, they uncover the mosaics that were absolutely Have you seen them uncovered? No, Not yet, huh? no. I've watched people try and walk on them and yelled at them. No, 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 no. We have seen them uncovered. I want to see Amazing. them. And when you know But they're there are good uncovered. replicas of the mosaics Yeah, and I've seen in them. the shop there. Natasha, Yeah, ashtu ka thënë. yeah. Unë thot kam gjetur këtu në Shqipëri pasion. Për mozaikët. Dhe e gjen thot që ka pas pasion këtu në Për shoqërinë mozaik- shqiptare. për mozaikët, Po, po, dhe, and I- e shikon në ndërtimet e vjetra, e shikon edhe në mozaikët që unë me shumë shpresë kam pritur të shikoj ndonjëherë të zbuluar apo si kam parë. And that it would be so difficult for me to do this in Albania, to have to pay double what the material costs me to get it here. You have probably to turn to tiles, you know. Maybe you can use tiles. I can, but my passion is Because glass. that's a lot cheaper. It is a lot cheaper, and there is a way, and a beautiful way to do But it. my question somehow is related to what exactly would you see in the bigger picture of Saranda? Thinking of Pamin it e as a gjetë të mosaic. Sarandës, Okay. thot çfarë What do duhet të What përmirësoj, që sa exactly shikoj pieces would si you mozaik. move? Çfarë Because it is pjesë është expensive mozaiku to të move jetës this së all of this Sarandës, mosaic, but të what parisas can do të we ndryshonit. add? Little Çfarë mund të things shtonit? that can improve it. Gjëra të vogla Can për ta improve ndryshuar the jetën picture dhe that you see here pamjen in Saranda. Make it more fit që to ti shikon your të Sarandës. expectations, let's say. Okay. Cilat janë prishmëritë tuaja See, për të ndryshimin? what I would love is for artists all over the world who do mosaics to know that there is a place here. Say, I have a workshop. Ajo gjëja që unë do That- doja të I shoh think në it mozaikun counts. e As I told you Sarandës, before, you can do it as a shtoja project. So, and I'm sure there are different Të fillojë financial zhvilloja një schemes fakt turizmi that support artistik. similar types of projects, right? Here, Yeah, I think so, yeah. I would love to have some input from people here who understand this. You know, I still want Eddie Rama to answer me because Akoma pasado përgjigje he's nga an Eddie Rama artist. mua, sepse është artist tani. Why should I pay that kind of tax for art materials coming here? If I could get them here, I would buy them here, but I can't. Për materiale So arti. why should I be Qofse unë i blej, taxed unë i like blej. They will that? probably respond, you see, because there is an initiative of the government at present, right? There is, yeah. Yeah, There they are is actually. sending letters to all Dhe members ka of shumë the shanse në public fakt të marrë një of përgjigje the sepse to citizens, iniciativa e fundit e qeverisë so për të that kthyer they përgjigje send nëse e shkruan ideas ka qenë as iniciativë e mirë, how fakt, things shumë përgjigje ka in kthyer. government can be improved Edhe for the shpesh better. Okay. kanë qenë edhe Okay. So you përgjigje, probably, domethënë, you know, kanë available përmirësuar gjëra to see realisht. you, right? I will send another letter. I will say from my But own it's a experience passion. actually. I will say from my own experience I have sent 3 letters with connection to problems of children with disabilities. Right. And Rabin Ploti ka pasur një përpjekje për komunikim me kryeministrin dhe qeverinë për one disa of the çështje. letters one of the letters was solved immediately. Really? Immediately Dhe and thot që ka pasur një reagim të menjëhershëm exactly as nga I ana recommended it. e zyrës së kryeministrit në lidhje me çështjet që
bimi kishte ngritur two others which were a repetition of the same letter actually, which was one letter dealt with one of the ministries, and that ministry has not reacted well actually, you know, it has been. Nuk është i kënaqur me një nga reagimet një nga ministrat e linjës në lidhje me problemin që bimi. Personally, I would say you've got a 50% chance. You know, I think of getting a positive answer. If I'm persistent, yeah, I'd say I'll yes. have 100% chance. Yeah, well, because I'm talking. My experience was a 50% chance. I want to speak to an artist. I want to speak to somebody, and really, a culture is nothing without art. Art means everything, and you know what I'm talking. Painting, writing, you know, art is the basis of our soul, and that's something I want to bring here. What about the communication you have with relatives and friends back home in the US? So are you doing enough to promote our beautiful town? I have told pretty much everybody in the US who I have to say the US has a very negative perception of Albania, and I say never will you find a more beautiful, safer, po ndihmon për të ndryshuar perceptimin e gabuar që amerikanët kanë për mikpritës. No, it really is. Keni vërtet gjetur asnjëherë, dhe këto janë fjalët që unë ju them miqve të mi në Amerikë kur më pyesin. I had friends who worked in the State Department. When I said I was moving to Albania, they were like, "Are you crazy?" And I've walked around Tirana by myself at 1 o'clock in the morning and never felt more safe. Same here in Saranda. So I have done a lot to promote it. Me gjithë shpirt kam bërë shumë për ta shpërndarë këtë lloj lajmi, domethënë, edhe për ta promovuar. And I feel like Bledi's business with the Saranda experience. Edhe një herë është edhe ajo puna që bën shoku i Natashës, Bledi, për Sarandën është edhe ajo një farë promovimi. Faleminderit shumë për që vazhdimisht të përkthesh. Ndonjëherë duke interferuar dhe me bisedën, sepse përshëndet Luli Goborën në Angli, e cila po na ndjek dhe thotë ju lutem përktheni për teleshikuesit. Por Luli nuk e di që ne emision e bëjmë për Lulin dhe të tjerë si Luli që flasin anglisht. Po ti Luli flet anglisht, po lera. Pra, megjithatë ne kemi bërë përpjekje maksimale që për gjithë teleshikuesit kemi përpjekur të përkthejmë që na ndjekin shumë shpesh kemi përkthyer të dalin idetë dhe argumentet dhe përshtypjet që forcit kanë thënë. Thank you very much for the contribution to this thank you for having me. Conversation in the studio. Faleminderit Natasha që ishit me ne. Faleminderit për you will keep up with me because I would love to work with the children at the definitely, orphanage. But that's, no, and I mean let's look into it. You know, I've taught English as a second language for children. Let's discuss about it later. We will at another time. With pleasure. Yeah, because we'll have Alex in a minute. Yes. Natasha, thank you very much. Thank you. It's a pleasure to have you here. Thank you very much. Thank you. It's a pleasure. Një tjetër perspektivë nga Saranda faktikisht, kjo e Natashës në fakt, edhe kjo idea e Natashës për të zhvilluar artin edhe një farë turizmi artistik në Shqipëri. Dhe shikojmë faktikisht, më thonë që ka ide shumë të ndryshme. Dëgjuam para pak nga Suzana, ato përshtypjet e saja, se si që vendi të jetë i mirë për ne, nuk ka nevojë të bëhet i mirë për ne. E mira është të jetë i mirë për shqiptarët. Po është i mirë për shqiptarët, nëse punohet që të mbahen shqiptarët këtu, nëse punohet që ata të jetojnë mirë, të jenë më të ndërgjegjshëm për ambientin, të jenë më të ndërgjegjshëm për pasuritë e tyre artistike, kulturore.
Sigurisht që është I mirë edhe për ne. Edhe fjalë të arta në fakt. Po. Kemi midis nesh edhe Aleksin tani. Kemi një mik tjetër përsëri nga Amerika, nga Colorado, I cili merret me design, arkitekturë dhe inxhinieri. Po. So, welcome to the studio, Alex. Thank you. It's a pleasure. Alex, thank you for coming here. You are involved in designing, architecture, engineering. What is your occupation? Sort of. What I am Exactly. is I'm what's called a content writer. Content writer. Yeah. For used with what? Usually for a lot of Alexi small është një construction shkrimtar companies in the United kontakti States. Like if they want, që në fakt nëse ju doni të ndërtoni diçka në What Amerikë, about your degree? I actually studied accounting in nëse ju doni të ndërtoni diçka, ju profession isn't related to that at all. I shkruani kompanisë dhe ai që ju kthen përgjigje është Alexi, I cili banon këtu në Shqipëri, po shkruan për firmat e ndërtimit në Colorado. So you're working online? Yes, that's correct. It's 100% online, and I'll take various assignments from clients and then complete the content for them. And most of it does revolve around residential construction, like if people are allowed to build their fence. Alexi është duke treguar domethënë se çfarë njerëzit bëjnë, ata japin komandën për çfarë duan që të ndërtojnë, edhe Alexi merret me to që këndej, edhe në momentin që I ka gati I transmeton, edhe ata I marrin. Nëse doni të ndërtoni një gardh diku në Michigan, Colorado, në për këto shtete, Detun te Aleksi. Alexi është personi që ju jep të tëra rregullat sa I lartë, sa I gjerë, çfarë ngjyre duhet të ketë, sa thellë duhet të ngulet në tokë edhe të gjitha gjërat e tjera. I'm fairly new here. I've been in town for about 6 months. I did arrive by landing in Corfu and then took the ferry over. Kam gati 6 muaj. And I plan on staying until about May, so I'll be 9 months. Where do you come from, Alex? Oh, Colorado, you said. No, just a second. Where do you come from? Colorado in the United States. Yeah, but you've been... Oh, yes, I've been traveling quite a bit. I'm pretty fortunate with my job that it's location independent, as some people say. So I lived in the Dominican Republic for a little bit, then I lived in Poland for a little bit, and then I just arrived. Where was the second? Poland. Poland, yeah. Okay. Right. And Okay. what was your natyrës së punës, your asaj first natyrës impression liberale of, të punës ku punoj nga Saranda and Albania? Unë jetova një kohë në Republikën Dominikane, pastaj në Poloni. Edhe tani kam ardhur këtu në Shqipëri dhe po e bëj që këndej, dua të ri për krah atyre 6 muajve. Pra dhe pyeta në vazhdim e pyeta në lidhje me përshtypjet e para për Shqipërinë dhe për Sarandën. Yes, I was really impressed when I first arrived to Albania and Saranda. First, right off the bat, you do notice the sunshine, and it's a lot warmer. Even though now that we're in the winter, it's still quite a bit warmer than it would be in Poland or if I was back home in Colorado. The beach boardwalk around the Saranda beach, that's really impressive. I love that area so much. I walk it almost every day. You go from the port all the way down and back. It's just a great way to get outside and get fresh air and, kind of connect with the city. Yes, your job is kind of related to construction. What do you think about the way we have constructed the city? So, do you think there is a lot of construction and there are some high-rise buildings which do not fit to the place? Sort of in a sense. Like I showed some pictures of Saranda back home, and people said, "Oh, this kind of looks like something that you'd see in the Caribbean. Like it looks like all the buildings are very new. It doesn't seem very historic, so to say." Some people even said it looks familiar to Havana, Cuba. They said that's what it reminds them of. Ngjan me një diçka që do ta shikosh në Karaibe. Në fakt ngjan shumë edhe me Havanën. Nuk është vend për të krahasuar në fakt, Havana e Kubës jemi duke folur, ka një numër të madh ndërtesash të reja, të kombinuara me ndërtesa të vjetra të kohës së komunizmit. Është pak a shumë kemi parasysh që vim nga një njëjta gjë, një komunizëm ekstrem atje që përpiqet në një mënyrë liberale tani të përmirësojë ekonominë dhe të lejojë ndërtimin. Pak a shumë një gjë thanë ata në zyrën time që duhet ta gjejë në Karaibe. Is there anything that can be done to improve it? I think if there's more public art, that could help a great deal.
Like public arts. Yeah, exactly. Like kind of graffiti and wall painting. Yeah, I'd say like street art or murals. There are some beautiful statues around, but it does kind of feel like walking around the city is like walking around an apartment where there's no paintings on the wall. It seems bare and empty. Në formën e grafitit apo që kapin nanën e ndërtesave, gjëra të tilla. What about the people? How do you find the people? Have you made friends with locals? Yes, I have. I would say the people are incredibly friendly, even in situations where there's a language barrier. People have been very welcoming and helpful. Pra pyeta edhe për njerëzit, se çfarë për njerëzit e faqe. Edhe në rast kur është ajo bariera e gjuhës, që nuk fritet gjua, pra njerëzit janë shumë miqësorë dhe shumë mikpritës. Okay. What about the community of expatriates in Saranda? Are you in contact with other foreigners, Americans and non-Americans? Yes, I'd say so. There is a pretty vibrant expat community, I would say. Mostly Americans, but I've met people from all over the world here. I've met Australia. Do you spend time together? When you spend time together, do you talk about things back home, or do you also talk about, the concerns, everyday concerns here, and about your impressions and experience? Por çfarë eksaktësisht flisni juve me njëri tjetrin? A little of both, I'd say, more so about things back home. Që janë në shtëpi. I can't speak for everybody, but here I do feel like a guest, and as a guest, I feel like it would be rude to be too critical of Saranda, so I feel better. Dhe janë shumë miqësor, thonë asnjëherë përpiqen që mos të thotë të këqija. Edhe përpiqen të mos të janë shumë. Mos i themi të What këqija. about Albanian? Have you ever tried to start, learning some Albanian? The simple things, the essentials. I have the very basic essentials. No swear words, right? Yeah, no swear words. Alex, right? 6 months, man. 6 months. You've got to go with something to tell for Albania, So what will you take with you when you go from here? Pra, meqense Alex është vetëm 6 muaj dhe duhet pak me sa duket. You found çfarë të kam vetë sa do marrësh me vete kur ti and you won't take some Albanian with you. What exactly will you take from us? Definitely the food, I would say. I'm very impressed with the baklava in which is Turkish, in fact. Oh, yeah, right? Well, I didn't. I'll tell my friends in Saranda. Yeah, try it here. Yeah, we'll say it, but Albanian way, right? Yeah, exactly. Yeah. And pyetja ishte po ti çfarë do marrësh nga shtëpia kur të largohesh ikëndesë? And the Turks, po flisje shumë mirë domethënë, për the Turks have, po shqip nuk e mësuar deri tani, edhe nuk ka ndërmend të mësoj sepse po flet me shumicën e kohës me amerikanë ose me njerëz që flasin anglisht, kështu që çfarë do marrësh ikëndej? Do marr ushqimet. Mënyra e gatimit, kulinaria ka qenë fantastike. Dhe midis atyre prishi duke thënë për baklavan, domethënë që gjëjit aq është turke. He didn't have to go to Turkey to try baklava, right? He tried it here and he was impressed. What about fish? How do you find fish here and meat? Oh, the fish is excellent, because obviously... I've been to the States twice. Okay. And Bimi lived there for a year, right? Yeah, I lived in America for a year. And honestly, I didn't like the meat there and fish. Oh, really? So we have better fish and better meat. What about gjëja që duke I thënë, po si tu duk peshku që gjetet në Sarandë dhe mishi që gjetet në Sarandë, sepse unë kam qenë 2 herë në Amerikë dhe Bimi ka jetuar 1 vit në Amerikë. Edhe kështu edhe ka qenë, edhe ne asnjërit nga ne të dyve nuk na ka pëlqyer as mishi dhe as peshku që kemi gjetur në Amerikë. What about the wines and the raki and other drinks, local drinks? Oh, well, I don't drink alcohol, so I can't comment on that. But I would say the coffee here seems a lot stronger than what I'm used to in the United States. Gjithë kam pëlqyer, po kafeja është paksa më e fortë këtu nga ajo që jemi mësuar ne se ta pin filter, e pin një çik më të hollë faktikisht. Yeah, like one shot of espresso here. Yeah, but you drink filter, man. I mean, it's like, we're the heavy drinkers of coffee. In the world, you'll find it in Italy, here, France. We're the heavy drinkers of coffee. You guys drink a lot, but it's weaker throughout the day, with that filter coffee. Yeah, fair enough. Are you an early bird or night owl? More so a night owl, I'd say. That's usually normally when I get
most of my work done. Ti do të je nga ata zogjtë e mëngjesit, po I thotë që çosh herë dhe fillon të bësh punën herë dhe mëngjes, apo je ti nga ata bufut e natës, jam tipi bufit të natës ose unë atëherë punoj, thotë Aleksi, atëherë mundeve të shkruaj gjëra, ndoshta ka të bëjë edhe me orën e punës që është në Amerikë, faktikisht, për time change, probably. Sepse time zone. Yeah, definitely could be. I'd say I'm more acclimated to it though. But yeah, I'd say sleep in pretty late and then do most of my work usually from noon to 8 p.m. Those are my productivity hours. So your plans are to leave Saranda in May, you said? That's correct. And coming back or not? Yeah, I think I would come back. I really like the city a lot and I Ke planet feel I've gotten familiar with it. Sigurisht dua, mendoj që do të them përsëri. I'm still learning which foods are Albanian, which are Turkish, obviously, but there's a... No, they're all Albanian, because we do them, you know, we do them, and you'll find a big difference if you go to Turkey. Albania used to be part of the Turkish Empire for some 5 centuries. That's why, you know, we have elements of the Turkish cuisine, of the Greek cuisine, and other, you know, neighbors, right? Okay, yeah. That's why. And of course, you know, we have even McDonald's now, and we have pizzas from Italy, and different types of cheese, you know, from France, you know. We have everything now, you know, because a lot of Albanians, they have moved abroad, and most of them, they have made a home somewhere else. And when they come back home, they bring, you know, new flavors, new experiences, new tests. Right? So, Alex, what other places have you seen in Albania besides Saranda? I've gone to Gorkaster, forgive my pronunciation. Yeah. And I thought that castle was just absolutely beautiful and stunning, especially kind of when you walk out into the courtyard and you see the entire mountain range. That was something really special. Ku ke qenë tjetër në Shqipëri edhe kam qenë në Gjirokastër dhe ishte me gjithmonë mbreslënse dhe mahnice ajo kështjella e Gjirokastrës, sidomos kur dilje në oborin e saj dhe shikoja atë pamje që ishte që andej. So you came from Corfu here and the destination was clear, was Saranda. How did you hear about it? There's been a lot of online chatter, I guess I'd say, about people coming to Saranda. There is kind of this new work identity that people pick up called digital nomads, where they'll live in a city for a few months and then jump to a new city. Ata që kanë zëtë jenë nomad digital, lëvizin nga i vend tjetër dhe punojnë online. Të lëvizmit digital, domethënë që ata mund të bëjnë të njëjtën punë që bënin, po e bëjnë nga vende shumë të ndryshme të botës, duke lëvizur nëpër vende të ndryshme të botës. Pyetja ishte në fakt se nga erdhi Aleksi, sepse duket qartë që ai erdhi nga Korfuzi, u vendos në Sarandë, ishte shumë strikte si lëvizje, nuk ishte vajtur në qytete të tjera, nuk kishte ato udhëtimet që kishte pasur Suzana më përpara, apo atë gjën që na përshkroi pak më parë Natasha. Aleksi erdhi direkt në Sarandë. Pse eksaktësisht erdhi direkt në Sarandë? Ka pasur shumë diskutim online, për sa I përket këtij identitetit të nomadëve digital, të lëvizshme digital, romëve digital, le ta quajmë domethënë të tillë. Dhe aty pash edhe Sarandën që ekzistonte si destinacion. And according to your expectations, what were you expecting, what you find over here? How was it? I'd say it was good. One thing that did kind of come as a surprise was trying to figure out bus schedules and being able to get bus tickets from other cities that I've encountered. Usually that's very easy to find online and you can even purchase the tickets online. And you came from Poland. Yeah, you can do that in Poland. You can do that online actually. Yeah, all over the Balkans you can do it online. Over here, no, though. Yeah, it's still, but it's accessible. Like you kind of have to talk to people to figure out what the schedules are and the best way to get to different points. Domethënë një farë, tani jam duke përkufizuar këtu edhe po e them unë, po kishte një farë prapambetjeje digjitale, për sa I përket të kuptoje se kur ishte orari I autobusit, si e gjeje orarin e autobusit, si e ble biletën, gjëra që mund t'i bënte online në të tëra shtetet që ka qenë, këtu nuk mundej dot që ta bënte këtë gjën.
Për arsye që ne fare mirë dim, domethënë sepse orari ndryshon edhe mund të shkosh atje për autobusin orës 4 edhe se gjen se ikën orën 10. Se e kanë hequr meqense s'ka shumë udhëtar, po. Të diskutojmë postimin e javës me Do ta flasim meqense kemi, po. Yes, since we have Alex and he's a young guy, Ryan, I'm sure that he doesn't mind talking about politics in America, right? So, yeah, we usually talk about the post of the week, the photo of the week here, right? Sure. And I have something which comes from America, and it says, if you ever feel useless, just remember, USA took 4 presidents, trillions of dollars, millions of lives, and 20 years to replace Taliban with Taliban. Any comments? I mean, it's not good. Do you feel that useless? Okay. Postimi që na vjen nëse ndihesh ndonjëri pa dobishëm. Thjesht kujtoj që Amerikës ju deshen 4 president, $1 trillion, miliona jetë njerëzish dhe 20 vjet që të zvendësonin talibanët me talibanët në Afganistan. No comments? I mean, we joke about it, but it is kind of a sad situation. The first person from my hometown that died while serving in the U.S. military, he was in Iraq. And he found an Iraqi woman that seemed to be pregnant and going into labor. And he went over to assist her, but it turned out she actually had a suicide vest on and detonated and killed him, killed her, and killed the unborn baby. Pati një ngjarje shumë të dhimbshme në fakt, që ndoshta se ka vendin këtuja, po që ishte në fakt një bombë nga ato që njerëzit I vishnin, edhe një jelek vetvrasës me bombë. Faktikisht edhe na ka bërë shumë përshtypje edhe sigurisht në momentin që këta vjen, you come from a small town, don't you? Yeah, small town, I'd say maybe 70,000 people. Yeah, unë vina një qytet I vogël, 70,000 banorë. 70,000 people. Jashtë me Saranda. Faktikisht, I was expecting smaller though. Po, si duket domethënë një person që e njihnin edhe që kishin referenca domethënë në qytet, edhe në momentin që dëgjoni histori të tilla shumë e prekshme, e dhimbshme. Do you mind if we turn to Albania now, because we have someone on Skype who is Albanian from Macedonia, North Macedonia, but his wife is Polish. Okay. Can you speak Polish? No. A little bit? I can say dzień dobry, which... Dzień dobry. Okay, you can say dzień dobry to the lady. Yeah, dzień dobry. Përshëndetje Bardyl. Përshëndetje. Po na dëgjoni? Vjen keq se shoqja është diçka pa qef, është diçka. Ska problem të shkuara, ska problem. Është kënaqësi që ju kemi juve në studio. Për ata sjellën vanova pakun. Ska problem. I dashur Bardyl, na thoni kur ishte hera e parë që ju erdhët në Sarandë dhe si u erdhi ideja për të ardhur në Sarandë? Përgjithsisht Shqipërinë e kam vizituar herën e parë në 92-shën. Po jo Sarandën. Sarandën e kam vizituar pak më vonë, domethënë vitet 2006-2007. Edhe çfarë përshtypje pate për Sarandën e vitit 2007? Po gjithçka ishte më virgjër, apo? Gjithçka ishte shumë më pak e ndërtuar, gjithçka ishte shumë më pak e betonizuar. Edhe kisha shpresë mendoja se zhvillimi I Sarandës, zhvillimi, do të shkoje me një drejtim tjetër. Atëherë Saranda edhe Ksamili, gjë normale, shumë kishin pëlqyer, edhe për atë arsye tanë kohën e kisha në mendje dhe njëherë të vit jetoj në Sarandë. Në atë kohë ku jetonit në atë kohë? Jetonit në Maqedoninë e Veriut? Në atë kohë jetonin në Poloninë, ku? Se gruaja e ka polakë, si biseduam. Pra ju jetonit në Poloninë atë kohë? Në Poloni, po, Poloni. Dhe kur erdhët në Sarandë ishit në një vizitë me familjen për pushime? Po, pushime, gjë normale në Maqedoni, pastaj
kisha biseduar me të familjes, kanë qenë Sarandë, edhe zakonisht tek familje shqiptare, edhe pse duket sikur burrat i marrin vendimet në përgjithësi ndikohen nga vendimet e grave. Tani ishte zonja juaj Renata Jamroz që vendosi për të lëvizur në Sarandë dhe për të krijuar atë biznesin tuaj këtu në real estate, në pronat për shitje pronash të patjetër shihni, biznesi nuk ka lidh me njëherë se do të punojmë në diçka, meqense ne jemi në moshën pensioniste, a kupton. Unë jam 66 vjeçar, po vetëm ishte mundësia që diçka mund të punohet edhe mund njeriu të aktivizohet, a kupton. Se qëllimi s'ka qenë biznesi, po vetëm e kemi pasë ka mundësi diçka të punohet, apo. Juve tashmë sa kohë keni vendosur në Sarandë që keni marr apartamentin tuaj? 3 vite që jemi në Sarandë. Keni marr apartamentin tuaj apo jetoni me qira? M'fal? Keni marr apartamentin tuaj apo jetoni me qira në Sarandë? Una? Keni bler apartamentin tuaj? Po, kemi bler. Fillim me njerë para Sarandës ne kemi jetu në Tiranë. Po si mund ta krahasoni jetën në Tiranë me jetën në Sarandë, meqense kemi të bëjmë dy qytete në Shqipëri, njëri kryeqytet, qytet i madh, tjetri qytet i vogël, bregdetar. Po, shëve, në sytet tona s'ka krahasim, do thonë. Krahasim për neve Saranda është vend ideal për të qëndruar, për të jetuar, për të shijuar. Është një klim tjetër, klim mesdhetare, ashtu që ajo neve shumë na konvenon. Tirana gjë normale është vend aglomeracioni madh, vend ku njerëz shkojnë për punë, shkojnë për biznes, meqense ajo është qendra e Shqipërisë. Ato janë arsye për shembull shka dikush mund ta zgjidhë Tiranën apo. Po sa për neve Saranda është vend ideal për të jetuar. Gjë normale, ka shumë gjëra që duhet përmirësuar, apo. Cilat janë ato gjëra që mendoni se duhet përmirësuar? Dikush pak më parë një huaj nga Finlanda na tha që problemi numër 1 është parkimi, vendet e parkimit. Juve përveç asaj ose folën për infrastrukturën apo jo? Folën për një lloj ndjeshmërie më të madhe mjedisore që duhet të kenë qytetarët e komuniteti. Juve çfarë mendoni janë shqetësimet e tjera që mund të adresohen? Sigurisht unë pajtohem plotësisht me atë ndërgjegjësinë mjedisore. Sigurisht në atë pikpamje duhet shumë ka mundësi, ka fush për të punu. Domethënë duke filluar prej foshnjorës, prej klasës parë, edhe duke vazhduar në shkollë. Gjë normale se edukimi më i madh është nga shtëpia. Apo, kemi atë edukimin shtëpiak. Po, për fatkeqësi nuk kemi nuk shoh unë nuk shoh ndonjë sensibilitet në atë drejtim të pastërtisë, apo. Ajo është një problem, pajtohem me këtë shkathet për para se edhe me parkimin mos plasim e dim. Edhe kur kemi sezon, edhe kur s'kemi sezon turistike, po ashtu është një problem i madh, po aty duhet punoj bashkia për ta zgjidhur atë problem. Edhe tutje, shka tham për këtë ekologjin. Në më thonë, gjdo një javë ditë ose 10 ditë dikush djeg diçka, dikush ashtu, edhe djegin dhezin zjarre, dhezin plastika, goma, më thash, edhe kërkujt nuk i pengon, do më thonë nuk i pengon. Nuk i pengon ose nuk lajmëron. Edhe në unë, do më thamë nga njerë, unë ndoshta jam i pari i vetmi
shka e shoh një gjë, shka zban, shka dikush djeg plastik, dikush djeg kështu, dikun rrjedh uji, ka plas ujësjellsi, unë e para shka e baj, lajmëroj te organet përkatëse. Apo? Pra duhet një lloj sensibiliteti qytetare, kuptova. Tani juve fusha e biznesit tuaj ka të bëjë me real estate, me shitjen e pronave të palueshme. Por ju e dini që ka vite që flitet në Sarandë që fluksi më i madh turistik vjen nga Maqedonia e Veriut, nga Kosova, por dhe nga Polonia. Meqense juve jeni vetë nga Kumanova me origjinë dhe keni bashorte nga Polonia dhe keni jetuar në Poloni. Nga kontaktet që keni, ky treg vazhdon të rritet apo ka një lloj stepje në lidhje me fluksin flasim? Vazhdon të jetë një interesim tek shtetasit e Maqedonisë së Veriut dhe të Polonisë për të ardhur në Sarandë për ta eksploruar? Edhe dyta, ata që vinë të kënaqen dhe duan të rikthehen? Patjetër, unë jam në kontakt me shtetas Maqedonisë Veriore, me shtetas Serbisë, kontakte shumëta me Polonisë, me Çekisë. Domethënë, për mua ajo është një tendencë në rritje. Domethënë, interesim për të ardhur këtu është në rritje. Tani për tani, gjë normale, turistët e parë kemi ato turistët, domethënë, në përgjithësi, turizmin kanë filluar me zhvillu shqiptarët e diasporës. Domethënë, Maqedonia, Kosova, ato shka janë më afër. Po, tani për shembull ka shumë interesim nga Maqedonas, si Maqedonas, apo Serb, Polake e kujtishka. Sigurisht jam taku këtë vit me shumë turiste, do të thonë Maqedonas o folës edhe Serb, apo. Edhe në përgjithësi mund të them se 99% prej atyre ka qenë të kënaqur. Edhe sicili ka thonë se do të vije edhe do të flasë për atë, do të thonë ta lavdroje këtë vend, meqense i pëlqen edhe tjerëve në vendet përkatëse, apo. Shtetasit e Maqedonisë, jo vetëm shqiptar, por dhe maqedon, kanë pas bler apartamente, nuk e di juve me që merreni në këtë sektor, sa është numri tyre dhe vazhdon ka rritje, prirje për të vazhduar, për të jenë të interesuar për të bler pronat palueshme në Sarandë? Ka, gjë normale. Shifre, kemi me shtete me zhvillim ndryshëm. Apo, tani, së ne krahasojmë fuqinë blerëse në Maqedoni, një qytetari Maqedonisë, Serbisë, ose një Polonisë, ose Çekisë, apo. E mos flasim për perëndimin andaj, apo. Edhe, po, prej Maqedoni ka, domethënë, Maqedonas ka edhe shqiptar, normal, baraz e shofat pun, ka shumë interes të madh për të ble apartament në Sarandë. Besoj se interesimi do të rritet edhe nga shtetasit serb. Ato këto 2 vjet e kaluan një barierë, do më thonë mosbesimi, apo. Edhe ai muri u thy, apo, edhe ndjehen shumë mirë këtu në Shqipëri, edhe shohim se asgjë kërkujt nuk i pengon se ato janë këtu, edhe do të jenë këtu. Bardhyl, do doja të pyesja një çik. Ju vini nga ju jeni shqiptar, ndryshe nga ata që folëm pak më parë, edhe vini nga Kumanova, nga një shtet tjetër, që prapë Ballkanas, po që ka një raport paksa të ndryshëm me turizmin, me pronën e përbashkët, me pasuritë kombëtare, me potencimin e kapaciteteve të tyre kulturore etj. Si e gjeni në krahasim Shqipërinë me atë që latë mbrapa, me shtëpinë tuaj? Le ta bëj një çik më ndryshe. Ju vetë, çfarë do të përmirësonit nga mënyra se si ne menaxhojmë burimet që
kemi aktualisht në duar pasuritë tona kombëtare, pasuritë tona natyrore, kulturore. Të lutem. Po të kuptoj, po. Shiheni, mendimi im për gjithçka duhet të ketë një strategji apo. Duhet të ketë një strategji afatgjatë. Edhe në Shqipëri nuk shoh një strategji afatgjatë. Për çfarë do koftë, ose për turizëm, ose për shumë gjëra tjera. Diçka këtu bëhet sot për nesër, apo. Po, tani është edhe normale. Mendoj Shqipëria 30 vjet i ka me një farë demokraci, themi, apo. Një farë liri. Po nga Maqedonia po vjen o buri dhe nuk është se kemi shumë vite që ndryshojmë nga kjo pjesë. Nëse po, me siguri që do të thotë që është ndryshe në Maqedoni. Jo, jam i sigurt që është ndryshe në Maqedoni, kam qenë kaq shpesh edhe shikoj që është ndryshe. Ka një zhvillim më të kontrolluar, më të planifikuar. Po, ka një planifikim më i gjatë. Padyshim që edhe qasja, nëse shteti ka një kontroll mbi territorin, padyshim që dhe qytetari është i matur në sipërmarrjen e vet, edhe në kontroll të jashtëzakonshëm. Nuk e shikon ndërtesat që shikon në Saranda apo në Tiranë, po të shkosh në Shkup, po pikërisht, po të shkosh në Kumanov. Ligji zbatohet dhe respektohet në mënyrë perfekte. Mirë, ajo tjetër punë, po, respektohet ba shumë ligji. Shqipeni, për shembull, se unë kur udhtoj për shembull në Maqedoni, edhe shoh se dikush e kemi si atë, domethënë kemi drejt me migra makinës deri në 80 kilometra, apo për shembull, e kemi shenjën se 80, kemi kufizim. Edhe para vetë shoh se dikush duke afruar nuk shkon 80, për shembull, po 70. Kur afrohem afër e shoh se janë targa shqiptare të Shqipërisë. Domethënë, kur shkojmë jashtë apo atëre i përmbahemi ligjeve, i përmbahemi gjithçkajt, apo. Po kur jemi brenda jo. Se domethënë andej e dim se ndëshkohemi, mund të ndëshkohesh prandaj. Do të paguat, gjoba do të na gjobisin. A këtu e marrim se domethënë edhe ajo është një farë domethënë tregon kemi shtet edhe si funksionon ajo, apo. Sigurisht qytetet janë më sistematizuara se në Shqipëri, 100% ajo. Për shembull, unë jam taku këtu herën e parë në jetën time me depozita uji edhe me pompa uji. Apo. Po mirë, atëherë po e bëj një pyetje që është një çik e kohës. Si mendoni juve? Maqedonia ka për të hyrë më shpejt se ne në Bashkimin Evropian? Po tani Maqedonia i ka ato problemet me një problem me Greqinë e zgjidhi, tani problemi tjetër me në qoftë se zgjidhet të problemi me Bullgarinë, mendo se do hyjë më shpejt se Shqipëria apo këtë radhë do a kalojë. Shive, domethënë aty është puna politike. Po kur ta merresh këtë punë tjetër, domethënë meritorike, sigurisht Maqedonia është më e përgatitur se Shqipëria. Domethënë Bardili është duke thënë që nëse na e kaloni, nuk po na e kaloni për merita. Po na bëjnë der. Okej. Po nëse kalojnë për merita, jo se ashtu. Jo. Bardili jemi në rregull me atë pjesën e. Bardili falenderojmë për kontributin që dhat në këtë bisedë sonte. Dhe urojmë që t'ju shkojnë punët mirë në Shqipëri, edhe pa diskutim si një qytetar i ri i Sarandës, juve do të kontribuoni që ky qytet të bëhet edhe më i mirë. Patjetër se ne kemi jetuar në 7 shtete deri tani. Kemi jetu, nuk e kemi vizitu, po kemi jetu aty. Edhe në çdo vend kur shkoj, në çdo vend jam në vendin tim, jam qytetin tim. Ai qytet, ajo rrugë janë të mi. Lidhesh me qytetin, e drejtë. Edhe për herë i marr si të mijet, si aty me pas lind, edhe për herë dua që ai vend të
jetë më i mirë të prosperoj, po, drejt. Prosperoj. A kupton? Do të thonë, kudo kosh ku kam qenë, kam jetu sigurisht në 10-15 qytete ndryshëm, kam jetu, po në 7 shtete kam jetu. Edhe për herë kam marrë se aja është vendi im. A kupton? Unë aty punoj, unë aty shpenzoj, aja është qyteti im. Ju falenderoj, le ta mbyllim. Sarand ka shumë gjëra për të bërë, vetëm duhet pak një farë menaxhim sigurisht më i mirë. Saranda kërkon një menaxher, një drejtues, domethënë, i cili i njeh gjërat pak. E njeh qytetin, e ndjen qytetin, edhe e ndjen se me të vërtet me Sarandën zban me lujt, zban me eksperimentu kujt si i pëlqen, po duhet shkohet një drejtim të mbar. Kjo e fundit është përgjësia partive politike në fakt, sepse për fakt fatë keq faleminderit. Tu kryetarët e bashkive zgjidhen nga partitë, shpresojmë që partitë në këtë drejtim të bëjnë zgjedhje dur në vazhdim, por unë do doja që nga fjala juaj të mbaj atë mesazhin që çdo qytetar i Sarandës, nga vjen, duhet që të ndjehet në Sarandë si në shtëpinë e vet dhe të kujdeset si për shtëpinë e vet. Bardyli, faleminderit për kontributin. Natën e mirë. Faleminderit edhe juve shumë. Më falni për të faleminderit. Ishte Gjithë mirat. Mirupafshim. Mirupafshim, faleminderit shumë. Alex, do you have a last word for us, for Saranda people, for Albania? Not for the local people here, but I would say to any fellow Americans watching, Albania is a terrific place, whether you want to come for a short time or a long time. This is a very much overlooked place, and I think a lot of Americans would enjoy their time here. Thank you very much. Oh, yeah, thank you. It was a pleasure to have you here in the studio tonight. Oh, yeah, likewise. Alex, all the best to you. Oh, thank you. Pleasure to have you here. Thank you very much for coming. You're very welcome. Dhe ndërsa përsëllim Alexin, le të rrim disa minuta së bashku për të bërë një përmbledhje, meqense dhe shumica e bisedës ishte në gjuhën angleze, edhe pse ne bëm përpjekje maksimale që të ishim të qartë në përkthim. E vërteta është që të ndihmonim ndjekësit për të marrë pak mesazhet që qytetarët e huaj që tashmë jetojnë në Sarandë, disa për më pak kohë, disa për më shumë. Ne për fat të mirë edhe patëm një rastësi që me pastorin në fillim morën përshtypjet që në vitet 90 dhe në vazhdim deri tek Aleksi ishte edhe më i riu në moshë. Po, më i riu dhe më i freskëti në Sarandë. Në fakt, gjë që do doja që të pranoja që kur kemi filluar këtë iniciativën, ka qenë një kënaqësi të dëgjojmë këto pikat e ndryshme të vështrimit të njerëzve. Edhe përpjekjet e tyre dhe mënyrës se si e shikojnë Sarandën. Dhe shumë e veçantë që të shikosh sot, që jemi duke folur me të mirë se ardhur, po që vinë nga vende të tjera të botës. Dhe që kanë zgjedhur Shqipërinë si shtëpinë e tyre të përkohshme apo të përhershme. Shumë interesante që përshtypjet e tyre pak a shumë janë gati të njëjtat. Dëshirat e tyre janë gati të njëjtat. Ai mënyra se si e trajtojnë Sarandën, gati të njëjtat. Edhe me të vërtet fatkeqësi që nga ndonjëherë dëgjojmë të flitet në rrugët e Sarandës për Sarandë jotët e vjetër. Në fakt, unë mendoj që Sarandë jot, siç është edhe Tiranë apo çfarë lloj gjëje tjetër, domethënë, është një titull. Një titull të cilin të duhet që ta meritosh me një qëndrim. Dhe nëse ke ardhur në Sarandë dhe banon në Sarandë prej 6 muajsh, 20 vjetësh, 30 vjetësh, pavarësisht se cila ka qenë shtëpia jote më parë, apo ke lindur në Sarandë, nuk ka të bëj se ku ke lindur dhe sa kohë ke kaluar në Sarandë, por ka të bëj me një qëndrim që ti ke ndaj vendit. Dhe nëse ti ke një qëndrim të ndërgjegjshëm, të përgjegjshëm, me ato fjalët e harta të Bardhylit, ta trajtosh si shtëpinë tënde. Rruga ku unë kam qenë, kam jetuar në 7 vende të ndryshme të botës, por rruga ku kam qenë ka qenë rruga ime, shtëpia ime për atë periudhë kohe. Edhe
Kjo në fakt kërkohet. Nuk kërkohet, ti je sarandiot I vjetër, sepse sarandiot I vjetër nëse do rish bollshëm këtu, të gjithë do bëhemi sarandiot I vjetër. Po sarandiot të përgjegjshëm, a do të jemi ndonjëherë? Le të japim me qëse zona në gojë sarandiot e vjetër, le të japim pak nostalgji sarandiot të vjetër. Të lutem. Sepse jemi duke zgjedhur dhe foton e javës. Dhe foto e javës e sjell në Facebook këtë javë. Ishte një foto e një autobusi të vjetër te agjencia. Çfarë ke kujtuar? Kiçonika shofer, a nuk e di? I ndjeri Kiçonika. Autobusi Ballshit. 5 e gjysmë të mëngjesit do të çoheshe për të marrë autobusin të agjencia. Kiçua dhe Elvira një luftë të madhe për të marrë biletë. I vjetër sarandiotësh, njerëz të nderuar, njerëz me autobusin e vetë agjencia. Posi. E meritojnë sarandiotët këtë nostalgji. Edhe me të vërtet në fakt. Edhe ja shiko, domethënë I ndjeri zotni, Kiçua, ka ndruar jetë tashmë, edhe ka lënë 3 vajza mbrapa. Edhe një për dhe mbesa me aterasi pirojnë. Po në fundit ne I kujtojmë këta njerëz për veprën. Jo se kur lindën, jo se sa kohë punuan, po për atë kohë që punuan dhe punuan mirë. Më kupton? Dhe për atë gjën që I dhanë qytetit. Kështu që është koha ta shikojmë kështu këtë gjë. Të rinj apo të vjetër, ka rëndësi se çfarë bëjmë për qytetin. Edhe si e bëjmë. Jemi në limitet kohore, më duket se jemi brenda orës, bile jemi 2 minuta për para. Po, erdhi koha. Dhe është momenti për të përshëndetur ndjekësit në Facebook edhe në çdo media sociale që na kanë ndjekur sonte. Ne në fakt patëm shumica të ftuarve ishin në gjuhë tuaj, flisin anglisht. Po, ju kërkojmë ndjes nëse përkthimi ka qenë paksa brava, nëse në momente u fol mesazhet ishin për Sarandën. Po, mesazhet për sarandiotët. Dhe shpresojmë që të gjithë që na keni ndjekur keni marrë mesazhet si duhet, na keni ndjekur, na keni kuptuar në këto biseda që përpoqem të ishin të natyrshme. Ne mund të kishim përdorur dhe titrat, mund të kishim përdorur dhe forma të tjera të përkthimit. Por përpoqem që të krijonim një ambient të ngrohtë, të natyrshëm me bashkëforësit. Duhet të keni parasysh që në Sarandë ka njerëz të cilët banojnë në Sarandë, janë të huaj, por që banojnë në Sarandë prej nga shtete të ndryshme, Hollanda, Anglia, Amerika, prej më shumë se 15 vjetëve, faktikisht nuk e patëm mundësinë të kishim ndonjërin prej tyre sot këtu, për shkak arsyesh objektive. Duhet ta themi që praktikat tona për çdo emision janë që të gjejmë njerëz sa më përfaqësues dhe sa më shumë. Por nuk është e kaq e lehtë. Vërtet ashtu është. Pata në kontaktet e mia me të huaj, qoftë nga Hollanda, qoftë nga Norvegjia, të cilët çuditërisht asusi dhe të tjerë më parë kanë hezituar për të ardhur. Po njësoj si dhe shqiptarët. Duhet të jenë anonim, duhet të jenë njerëz që mos të jenë mediatik. Sidoqoftë ne vlerësojmë çdo kontribut që jepet për këtë emision, si gjatë kohës që jemi në këtë hapësirën e Saranda Web, portalit më të ndjekur kudo në botë, jo vetëm në Sarandë, por nga Saranda. Gjerazi në Shqipëri dhe në gjithë botën. Nga Saranda. Do të përshëndesim kontributet tuaja në mënyrë të përditshme me mesazhet tuaja, të cilat për shembull na kanë sjellë tematika dhe ne jemi duke diskutuar për tematikën e javës së ardhshme, pati një ndeshje të humbur të skuadrës së Butrindit. Shiko, kërkesa të mëdha për ta bërë sportin. Mua më kanë kontaktuar gjatë javës në fakt, më kanë kontaktuar disa njerëz gjatë javës për sa I përket perspektivës së klubit të futbollit Butrinti, dhe në një përshtypje tepër realiste, një shoku im I klasës, po më thoshte që në fund të ditës çfarë aktiviteti kulturor ka Saranda. Dhe ajo gjëja konstante, e përhershme e Sarandës është futbolli. Dhe ajo gjë e vetmja duhet të ruhet, të përmirësohet, të bëhet më mirë dhe të ndiqet dhe pikërisht nga aktivitetet dhe në kohën që kishte qenë dhe në kohën që sapo u bë e suksesshme, duket sikur mori një forë fryme, edhe u drejtua nga një fenomen sportiv futbollistik, që ka qenë në Shqipëri, mbar Shqipërinë, zoti Mildo Kurma, ju duk sigur ju pre fryma, edhe ngele që të diskutohet. Ndërkohë që kemi pasur propozime për temën e bujqësisë, veçanërisht në lidhje me
agrumit, Po. që se ka qenë sezoni. Po, për arsimin kemi pasur goxha diskutime. Në sa i përket tregtimit të prodhimit ka qenë më i mirë se vitet e tjera, edhe pse në prodhim pati vështirësira. Ata do gjithmonë do qahen në fakt, po ka nevojë për mbështetjen e qeverisë në këtë drejtim. Kështu që ne kemi disa tema të cilat jemi duke i përpunuar dhe shpresojmë që të sillim ato në emisionet e radios. Ju faleminderit që na keni ndihmuar në këtë bisedë të sotme. U përpoq të ishim brenda limiteve kohore. Shpresojmë që i kemi adresuar problemet që morën në diskutim ashtu si duhet dhe kemi pasur vëmendjen tuaj. Natë mirë. Natë mirë, faleminderit. Të vjen që vjen.